E treta ditë e javës artizanatëve në muzeun etnologjik ka qenë një eksperiencë fenomenale. Vizitorët kanë pas rase me pa një traditë të lashtë, të lyres e fytyres që e bajnë gratë bëshnjake të krahinës e zhupës. Njëra ndërtojë është Elvisa Sagdati, e cila e ka mësu këtë zanat nga një gru e fshatit Lubin në komunën e Prizrenit. Ta shë 3 vjetë, ajo lyën nuset e këti rajoni. Që finjetë e modelmi i dyrë, apo është ka ndryshme? Ka ndryshme. Po, kjo është modeli më i vjetër. Më i vjetër që është. Që sa data në që këtë radit? Në zdim asna. Do shta... Shumë. Qashe këtë që me këtë unë gjyrë, si gjyrë ari bluar? Po, ari është. Ari është. Ari është bluar, po. Po ka qenë nga fundi që vjerë, ka një vjerë, minuse? Minuse, verën e kaluar, ta shio dhe Alaska, ta Ramazan e mas Ramazan fillojnë, krejt mushti, po. Edhe pse nuk ka të dhëna zyrtare për kohën kur ka nisë praktikimi këti zanati, si pas Elvises, ideja e lyrës e nuseve ka pas për qëllim që të mos bëjnë ndarjen e tyre për nga bukuria. Fytyra se pari lyhet me krem të bardh, me pas bën vija me pluhën nga ari, dhe vizatohen rathet se simbol i qelit. Ngjyrat janë thjesht për zbukurim. Pas i lyrja fytyres për fundon, nusja vishet me roba tradicionale nga bëshnjaket e anës i Prizrenit, dhe nuk gudzan as syt me i qelit. Pas një ore 40 minuta sa zgjati procesi i lyrjes, nusja ka hyrë brenda mu vesh, ne jemi të prit nusin dhe me dal. Ta dita bëshnjake e lyrë që nusja mos me folë kur të jashtë, por na përshkojnë me këshyrë mos mina me thyrë asesht në e tradit, edhe me shtipa nusën me folë. Këtë s'kena në pas pa nusën e shtë.